përshëndetje. Në vazhdim, do të njifemi me prodhimin e përzier të tre vektorve. Prodhimi i përzier i tre vektorve është kombinim i prodhimit vektorial dhe prodhimit skalar të vektorve. Të njësia e në vazhdim do të jetë prodhimi i përzier i vektorve. Prodhimi përzier i tre vektorve ose i vektorve në fakt quhet prodhimi i vektorit A her B me vektorin C. Thonë prodhimi përzier i vektorve A dhe B quhet prodhimi skalar i vektorit A vektorialisht B me vektorin C. Pra, prodhim i përzier është prodhimi A vektorialisht me B, prodhim skalar me C. Në fakt, në edhim që prodhimi vektorial në jep vektor, atëre është shumë letë të shumëzojmë një vektor me, fakt, është i përkuvizuar prodhimi i vektorit me vektorin, në më thonë prodhimi skalar i vektorit me vektorin tjetër. Nuk, në fakt, kur themi prodhimi përzier, do të thotë nuk është e mundshëm çdo përzirje e, në më thonë, ndrimi i vendeve të prodhimeve, se për shembull nëse ndrojmë vendin e prodhimit skalar me prodhimin vektorial, do të thotë nëse shënojmë A prodhim skalar me B prodhim vektorial me C, atëherë na e dim që prodhimi skalar na jep neve numër, e numër herë vektor nuk është që kemi përkufizim për prodhim vektorial të numrit dhe të vektorit. Në fakt, prodhimi vektorial ekziston vetëm në mes të vektorit dhe vektorit. Kështu që prodhimi i përzier i tre vektorve do tjetë prodhimi skalar i prodhimit vektorial të dy vektorve me vektorin e tretë. Prodhimi vektorial, fakt, përkufizohet për vektor të dhe në hapsir, do të vektor të A, B dhe C janë vektor të dhe në, janë vektor në hapsir. Prodhimi i përzier i tre vektorve gjeometrikisht paraqet vëllimin e paralelopipedit të ndërtuar mbi ata tre vektorë. Pra, kur njësojmë prodhimin vektorial të tre vektorve, kemi gjetur sa është vëllimi i paralelopipedit të ndërtuar mbi ata tre vektorë. Kur kemi gjetur së pari prodhimin vektorial të vektorve A dhe B, thonë kur kemi vektor të A dhe B, ne në fakt kemi gjetur se kjo është vektori A, kjo është vektori B, ne gjejmë syprinën e paralelogramit të ndërtuar mbi vektorët A dhe B. Po kur këta vektor, më thonë kur prodhimi vektorial e këtyre dy vektorve, shumëzohet skalarisht me vektorin C, atëherë marrim numerikisht do të marrim prodhimin e paralelopipedit të ndërtuar mbi këta tre vektorë. Të ndoshta vizatimi nuk është shumë i sakt, po parafërsisht ky do të jetë paralelopipedi i ndërtuar mbi vektorët A, B dhe C, dhe ne kur njësojmë, atëherë vëllimi i këtij paralelopipedi do të jetë i barabartë me vlerën absolute të prodhimit vektorial të A her B me skalarisht me vektorin C. Pse vlerë absolute, se do të shohim më vonë që kur njësojmë prodhim të përzier tre vektorve, atëherë ai numër mund të jetë pozitiv ose negativ, mirë po, vlera absolute e ati numri është gjithmonë vëllimi e paralelopipedit, sepse vëllimi në fakt e dim që është gjithmonë numër pozitiv. Një vetim e rëndësi e prodhimit në fakt, një vetim e rëndësi ose me thënë një më mirë një kusht i cili vërtetohet përmes prodhimit përzier të vektorëve është kushti i komplementaritetit ose kushti qysh shqyrtojmë nëse tre vektorë i takojnë ose nuk i takojnë një rrafshi. Thonë nëse kemi vektorët A, B, C, atëherë këta vektorë i takojnë një rrafshi,
i takojnë të njëjtit rrafsh, nëse prodhimi i tyre i përzier është i barabart me, është i barabart me zero. Dhe kjo është e logjikshme, për shkak që ne thamë në gjeometrikisht prodhimi i përzier në paraqet të fakt vëllimin e paralelopipedit të ndërtuar mbi ata tre vektor. Tash nëse vektor të A, B dhe C i takojnë gjithë një rrafshi, atëherë mbi ta nuk mundet të nuk mund të ndërtohet paralelopiped, rrjedhimisht vëllimi i paralelopipedit që ndërtohet është 0. Në gjashëm vlen, edhe nëse prodhimi i përzier i vektorve është 0, atëherë rrjedh që vektorët A, B dhe C i takojnë të njëjtit rrafsh. Me rastin do të përdorim këtë kusht për të treguar komplementaritetin e tre vektorëve. Si njësohet prodhimi i përzier i vektorëve kur dim koordinatat e vektorëve? Nëse dim koordinatat e vektorit A, fishënojmë x1, y1, z1. Nëse dim koordinatat e vektorit B, x2, y2 dhe z2, dhe vektorit C, themi x3, y3, z3, atëherë prodhimi i përzier i tre vektorëve do të njësohet si, ose në fakt do të njësohet përmes përcaktorit të rendit 3, kur në rreshtin e parë do t'i kemi koordinatat e vektorit parë, në rreshtin e dytë do t'i kemi koordinatat e vektorit dytë, dhe në rreshtin e tretë do t'i kemi koordinatat e vektorit të tretë. Do të thotë prodhimi i përzierit tre vektorëve kur i dim koordinatat e tyre është përcaktori i rendit të tretë. Shohim një shembull në vazhdim. Janë dhënë vektorët A me koordinatat alfa 1 dhe 4, B me koordinatat 1, minus 2, alfa 0, edhe C me koordinatat 3, alfa, minus 3, edhe 4. Caktoni parametrin alfa ashtu që vektorët A, B, C të jenë komplanor. Tëre, çka po kërkojmë? Ne po kërkojmë që prodhimi i përzier i vektorëve të jetë i barabart me 0, sepse kushti i komplementaritetit ishte që prodhimi i përzier i vektorëve të jetë 0. Atëherë, prodhimi i përzier i këtyre tre vektorëve nëse është 0, prodhimin e përzier do ta shprehim përmes përcaktorit ose do ta njësojmë fakt përmes përcaktorit rendit 3, ku në rreshtin e parë i kemi koordinatat e vektorit parë, në rreshtin e dytë koordinatat e vektorit dytë, minus 2 alfa, të shënojmë 4 shën pak më lartë, 0, edhe kemi 3 alfa, minus 3 edhe 4, dhe ky prodhim, dhe më fakt, ky përcaktor du t'jeti i barabart me 0. Nëse e njësojmë këtë përcaktor, dhe rridim si e njësojmë përcaktorin e rendit 3, do të kemi alfa herë, minus 2 alfa herë 4, që do të jetë minus 8 alfa në 4 orë, do të kemi 1 herë minus 3 herë 4, që do të jetë minus 12, 1 herë 0 herë 3 alfa, që do të jetë 0, minus, do të kemi 3 alfa herë 2 alfa, që do të jetë 6 alfa në 4 orë, me minus, do të jetë minus 6 alfa në 4 orë, herë 4 minus 24, dhe minus i që e patëm, të kemi 24 alfa në 4 orë, kemi prodhimin 0 dhe do të kemi minus 4. Komplet kjo do të jetë barabart me 0. Nëse mbledhim monomët e ngjashme, kemi 24 alfa në 4 orë, minus 8 alfa në 4 orë është 16 alfa në 4 orë.
Minus 12 minus 4 është minus 16 e barabart me 0. Shohim që kemi ekuacion kuadratik. Edhe përvrim që alfa është plus ose minus 1. Thonë kur vlerat e parametrit alfa janë 1 ose minus 1, atëherë vektor që i kemi A, B, C do të jenë vektor komplanor ose vektor që i takojnë të njëjtit rrafsh. Do të thonë unë nisëm prej kushtit që prodhimi i këtyre tre vektorëve, prodhimi i përzierë këtyre tre vektorëve duhet të jetë 0. Shohim edhe një shembull tjetër. Shembulli është kështu: të njësohet vëllimi i piramidës trefaqësore me kulme në pikat A, 2, 2, 3, B me pikat me koordinatat 4, 3, 3, C, 4, 5, 4, edhe D me koordinatat 5, 5, 5, 5, 6. Atëre, ne po dëshirojmë të njësojmë, ose kërkesa e detyrës është të njësojmë vëllimin e piramidës trifaqësore, dhe tjetë kjo pika A, pika B, pika C, edhe pika D. Atëre, kjo le tjetë piramida, vëllimin e cilës po dëshirojmë të njësojmë. Atëherë, për të njësuar vëllimin e piramidës trefaqësore, së pari formojmë vektorët AB, AC dhe AD. Kur formoni vektorët AB, AC dhe AD, në fakt, i formojmë duke i zbritur koordinatat e pikës mbarimit me koordinatat e pikës fillimit. Kemi 4 minus 2 që është 2, 3 minus 2 që është 1, 3 minus 3 që është 0, 6 në vektorin AC, kemi 4 pa 2 është 2, 5 pa 2 është 3, edhe 4 pa 3 është e barabart me 1. Edhe vektori AD do të jetë 5 pa 2 që është 3, 5 pa 2 prapë është 3 dhe 6 pa 3 do të jetë 3. Ther njësojmë prodhimin e përzierë këtyre tre vektorëve. Kur njësojmë prodhimin e përzierë këtyre tre vektorëve, ne në fakt kemi njësuar vëllimin e paralelepipedit të ndërtuar mbi këta tre vektorë. Pastaj, nëse ju kujtohet, ekziston një relacion mes vëllimit të piramidës dhe vëllimit të paralelepipedit të ndërtuar mbi të njëjtit vektor. Atëherë prodhimi i përzier i vektorit AB me vektorin AC AD do të jetë i barabartë me përcaktorin e rendit 3, që do t'i ketë në rreshta koordinatat e vektorëve vektorit të parë, vektorit të dytë dhe vektorit të tretë. Atëherë kur njësojmë kemi 2 herë 3 herë 3 që është për neve 18, 2 herë 3 herë 0 që do të jetë 0, 1 herë 1 herë 3 që do të jetë 3. Minus kemi 0, minus 6, minus prap kemi 6. Kemi 18 plus 3 që është 21, minus 12 që në jep 9. Atëherë vëllimi i paralelepipedit të ndërtuar mbi vektorët A, B, A, C dhe A, D do tjeti barabart me 9. Tërë nëse vëllimin e paralelepipedit e njësua, letë mbetet për juve të gjeni vëllimin e piramides, ndërtuar mbi vektorët A, B, A, C dhe A, D. Në fakt, provoni e kërkoni cili është relacionin që ekziston mes vëllimit të paralelepipedit dhe vëllimit të piramides. Ka të soj përket prodhimit të përzierë të vektorëve.